Πέρα δεν είμαι δελα τρίγατ, ήταν από ένα γόμο ζωή σε έναν κούμου κρύωση, πολιτισμούς, μεχισής. Αυτά με λένε τρόι, πρακή δελα τα πρακή δίπ τα εφάλια του κόι. Σαλάβα τα σαλάμα, για το λόγιο χαμένη σαν το λόγο αλλήν κοσέλια, πάσα δεν σύνα ο λόγο αυτό δεν τσόν κοιτέρα, με πει φαμίλη με τίν μισό που τι είσαι τσέρ πεστέ, δεν με κοίθα αυτά και από σόι, δεν είναι δίθεν τσουκίμι. Βεσιντόρι μουσλιμάν, έστει δεντήσιμ και να κέντ του νιώ, νο πώς η υπερχέρσαν. Δίτερ καλόι, δίτερ καλόι, αι χέρ δεν είσαι πίνε τί, χέρ δεν είναι καπόν ρίσκον να προβλήντα ευρωπιόνε, μύρ πω, ο δε σου σχόνι, σα το σου κομπόρε, σα το σου ιζερό, πιθύσι δε πούνα, γα μέν γιατί αι πούρ σαρών, κυριούσιν, ετσισίς, αι πούρ σαρών, qëllimi e ardhjes në këtë njo. Edhe aje për këtë qështje vetëm për dy qëllime. Qëllimi marrë është se kështu e ka urnu Zoti vetë, edhe qëllimi ditë është se knatësit edhe bukurit edhe dukturis e botës jetër nuk krasuar me këtë botë asë njëherë. Allahu Azza wa Jalla ka treguar në Kur'an qëllimin tonë të ardhjes në këtë njo e është wa man khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ne kemi krijuar njerëzit dhe gjinin për çfarë? Vetëm se të më adhurojnë mua. E fa hasibtum enna ma khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahu al-Malikul Haq, la ilaha illa hu. Huwa rabbul 'arshil karim. Qala Allahu 'azza wa jalla, a keni menduar se jemi njerëz që ju kemi krijuar pa ushall, pa ndonjë qëllim? A keni menduar se vini ardhur këtë botë të lozni sikur se kafshë Zoti ju ndëroi? Apo keni menduar se jemi krijuar pa asnjë qëllim edhe nuk do të kthehemi tek Allahu 'azza wa jalla? Andaj të ta'ala Allah, këthejnë Allah azze u gjerë, si dhe është sënduës i vërtet, nuk ka të adhuruar me të drejtë, pas Allah subhanahu wa ta'ala. Allah azze u gjerë në ka të rëgur, gjithashtu në Kur'an, se ka me pas nga umeti i Muhammedin alihi sallatu sallam, bura dhe vajtë, që Allahu kam jahab dyrën e dunjas, sa që nuk ja din s'gjej, pasuris edhe punës ti, mirë përmeti dhe atë këta bura, nuk e harruin gjami. Këta bura nuk e lojnë namazin, edhe nëse janë në punë, ata e ndojnë zezhën, edhe i pinë zezhën e bakinë sa Allahu ka së vëgjën, me i kregu Allahu që dunjaja për mua nuk vlenë, kur vjenë koha e namazin. Allahu subhanahu wa ta'ala tha për këta bura, fi bujutin, edhin Allahu e në turfa, wa yudhka wa ma yusku e të kërë fi esmu hu, yusab bihu le hu fiha, bil hudhubu i wal arsal. Këtë Allahu së vëgjën, Allahu ka urdhëruar, ka legjitimuar që të mallrohet, që të përmendet, edhe që të lartësohet emri i tij në xhami. Yusuf bihu lahu fiha bil wudu wal asal, dhe në xhami ka krijesa e Zotit, njerëz, melaike, e gjithë musliman, të cilët e adhurojnë Allahun sabahin dhe mbrëmje, e adhurojnë Allahun mëngjes dhe mbrëmje. Rijalun la tulhihim tijara, dhe këto është vetë për burratash nga bojë njerëzor. Dhe dhe Allahu ka me pas burën nga kjo umet. Letë në hirim të gjarë të në vële bejën, andi një lërë dhe kamë së Allahu akbar. Dhe dhe Allahu sa të që ty e lezëroj biznisin, sa të që ty e burëve, ja hapë një pason në pasuris, kjo pasurit dhe kjo hapë një biznisin, këta nuk i lërëvan kur nga përmejnë Allahu nga së oqenë. I shëf rrugës, e së të frullat. I shëf mërë, e falë namazin. I shëf të punu, vjen gjami e falë namazin, se din që vjera namazin është, pra më me vjen gjami, se sa në në punë. Pasaj dhe Allah më sëqek, o i pa një salat, o i ta i seke. Kjo pasurit të nuk i lërgon, asë nga përmejnë e vërë, asë nga namazin, e asë nga zekati. Se e për ta, je khafu në jo me të të kallë në fikin kullu për e sa. E bojnë këto se i frisohen Allah një ditë të të mërshme, ditë arë, ajo ditë arë dëvaris, ditë arë gjukimin, ditë arë nga cila është frisu pejgamberi alaihi sallatu wassalam, një më i dashur dhe Allah. Kresa me dashur Zotit është frisu, edhe në ka rejbrejën që të bëjnë i gati për kërë ditë të madhe, pra ditën e dalë i të marë madhe njësa Allah, dhe Allah dhe të Allah dhe të lijet zilehu Allah, ahsene ma aminu, wa jazidehu min fadli. E tyre burave, Allahu Azza wa Jalla kam jadhon sevapin, kam jadhon shpërblimin, shumë më të madh nga ajo që kam punuar, edhe Allahu kam jashtu dhuntit edhe mirësit, që ato dhuntit edhe mirësit me i qitin kalen, nuk ka mundësi me dalë me shifra që i mësu njerëzit me inonu. Për nga mirë se më bërë, valjë mësëllët, në hadithin e vërtet që i ka shumë për Bukhariu, në sahih të ti, thëtë të bujë Allah, namazja po falja e namazin në gjami me gjami,
gjithmonë është 25 herë ose 27 herë më së vao, më me për se sa me fal namazin në shtëpi ose me fal namazin kush ose me fal namazin punë. Dhe pejgamberi sa kjo çështje që ndron kështu, nga se besimtari kur ta bojë një jetë në shkollë në xhami, me abdes dal gadal e kursos abdesin edhe çdo hap që e bën të shkon në xhami, Allahu me hapin e djathtë ja ngrit një shkollë në xhenet, edhe me hapin e majtë ku ta hedhë papatjotin, Allahu ja shkrin me gjuna, dhe vazhdon kështu robi me shkollë në xhami derisa Allahu ta pastrojë nga gjunat. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur muslimani hyn në xhami duke e falë namazin, melekët e Allahu kërjesët më të ndeshme, bojnë dua dhe thojnë, o Allah, falë e këtë robë që ka anë gjami me falë namazin, o Allah, më shiroj e këtë robë, dhe bojnë dua melekët dhe njësa i riu muslimani, mos të prishë abdesin, dhe nësa a i në roku eventualisht me pritë i këndin, pra ka falë drekën dhe rinë gjami i këndin, thëtë për nga mërë a.s. edhe nëse s'falët, veç të rrimë në gjami, thëtë i shkruhet su ku se me falë namaz në filë. Përshkak se e ka ndërru shpina Allah, përshkak se e ka përgjit më zirë edhe ka arë me falë namazin në gjami. Andaj, sa të që në britësh me pjerë një uarë gjëmarë, me dhe uarë e dhe dhe, sa të që në britësh me pasurim, sa të që në britësh me poste, këto të mire që Allah të jep ty, nuk guzojnë ty me bukë në neshë edhe me haru namazin. Nuk guzojnë me bukë në neshë, me haru që këtë mija e kipi Allahu. Nësa Allahu dhënë me timarë, asha Zotin s'ka muziku kush me ndërë Allahu në zëqen. O Zotin marë, kjo vitë që e kam pas 2020, pra kaloj, nësa kjo vitë që këtë vjenë, pas ti, o Zotin, në mundëson që të lërgohet kjo sprovë që ka kaplu të nëbotën, o Zotin në falë gjënohet, nga se qdo shme gullet e rëtualin në tokë dhe në deti, vjenë si pasoj e gjurëve tona që shumë qdasmi, shumë gabojnë, shumë rëndojnë, vjenë si pasoj e gjurëve tona që ka njëherë i bojnë zullu njerëze nuk i lërgjën nga këtuna pa fije pra morali, pa fije pra sytimi, edhe përshka këtyre gjurëve të gjurëve dhe gjurëve tona, shpeshe e përdojnë këto deformime, këto shimullime, edhe në tokë edhe në deti. O Zotë, në falë, nga se ti nuk në falë, nëse ti nuk në falë, ne të gjemi prej të humrëve. Zotë e ti më skiri, me të hamdhjullahi, me të hamdhjullahi, me të hamdhjullahi.